Kryetar të Këshirit Ministrave, të dashur antarë të Federatës Shqiptarë të Futbolit, deputet, që jeni salë, zonja zërëtrin, mirë dita dhe ju falenderit gjithë që jeni sot prezent në këtë të rejës me temën siguri, reformime, modernizim për sportin, një tavolin sportive për sportin. Arsujet e këti takimi më baset janë shumëta, por shkak u bënë gjarjet e fundit në një ndeshjet të kategorisë superiore të futbolit. Krijimi i kushteve normale të sigurta për zhvillimin e garave është shumë i rëndësishëm dhe për këtë duhet kontributit gjithëve kryesisht i organizatorve, i Federatës Shqiptarët Futbolit dhe i klubeve, për edhe i, i faktorëve të tjerë në vënd, i forcave trendit, institucioneve të drejtsisë. Para pak ditësh, autoriteti i, i bikëshyri televizive në akërkonte me dhe drejtë dhe përmjet një shkrese e marjen e masave për eliminimin e koreve fyese dhe ofenduse në stadiume. Shumë e drejtë. Por ne kemi dhe shumë problemet e tjera, akoma më të rënda. Si hedhje sendes të fort anë fush, goditje të zyrtarve apo tifozave kundështarë, dhe i në evadim fushë apo agresione fizike. Dhe gjitha këto mu, duhet të minimizohen apo eliminohen. Këto nuk mund të eliminohen vetë me kontributin e organizatorve, por kërkojnë angazhimin e të gjithëve, në base kërkojnë ndryshime në kodin penal, në base kërkojnë, e, jo në base, po jam i sigur që e, agresorët duhet të ndjejnë peshen e ligjit dhe, dhe masave parandalusa apo masave ndërshkuse për të ardhur në ditën që forcat e rendit mos tjenë në stadion. Në duket që sot është e parakoshme, e kemi të pamundur dhe përveç kësaj klubet e futbolit me, me, me finansat që kanë për se e kanë pa mundur financimin e kompanive private për e, sigurimin e rendit dhe siguris në stadiume. Si që thash, arsyet për cilat jemi këtu dhe cilat duhet nga kishim bledhur më parë janë shumë më shumë. Janë akoma më shumë, janë politikat e qarta në zitë që duhet kemë për zhvillimin e futbolit. Pra janë këtë këtakime kërëj ministrit, dhe e drejtuzve të disa institucioneve të rëndësishme qeveritare, qoftë dhe e deputet dhe apo grup e komisioneve parlamentare, të regon se i e mi të ndërgjeshëm dhe një zëri për rëndësin e futbolit. Futbolit lartëson e emrin një vëndi në mbar botën dhe nëse, nëse managjohet mirë, duhet të si dhe të ardorat krasë sushme me ato të industrive tjera. Federale e futbolit ka hartuar në vidin 2016 një paket me ndryshime ligjore dhe nënligjore, me qëllim dërmarin e nismës nga ana institucioneve shtetërore për kryrë në një koshme të ndërhyrjeve, të cilat ne besojmë se do të javin një zhvillim tjetër sportit shqiptar, futbolit në veçanti, të cilat në atë ka nuk u realizuan. Problemet që ne mund të zgjidhim në përmjet ndryshimeve ligjore, ne do të diskutojmë sot, por unë mund të rëndisë disa bretyre, nevoja e formalizimi të klubeve profesioniste, do të duke i ndihmuar, duke bërë zero tatimin mbi të ardhurat apo sigurimet shoqërore. Lehtësit fiskale. Duke bërë të fsh zero tatimin e vlerës mbi vlerën e shtuar për investimet uh, në sport dhe për materialet sportive. Lehtësira apo ndryshime në ligjin e sponsorizimit. Duke uh, marrë si shembull ligjin e sponsorizimit të disa vendeve dhe jo më të përparuara apo më, më të zhvilluara, por disi mesatarën me e tyre terenet sportive t'i kalojnë në pronsi klubeve profesioniste pash përblimë. Dhe për gjithdoj investim në infrastrukturë sportive, qeveria të marrë pjesë me 50% të sakë. Paka shumë, ndofta mund t'jete njëta skemë si, si investimet në bujësi, një kopje e, e azhërbërës kuptohet me, me projekte konkuruse. Nëse dikur në Shqipëri do ketë kompani bastesh, një përshindjet e gjirove të tyre të kaloj për sportin së në fund fundit ata përdorin produktin ton sportiv. Pa tjetër dhe disa ndryshime ligjore në ligjin për sportin dhe në kodin penal, si që thash më lartë. Mendojmë se këshu do të arrien rezultatet të ndjeshme në përmërsimin e gjendis ekonomikët klubeve, lojtarëve, profesionist, gjithë cilët do të sjedhë dhe rritje në cilësi sportive. Së fundmi, do të silja në vëmëndjen të dhe modernizimin dhe besushmëri në gratë sportive. Edhe me këto, edhe këto varen shumë nga organizatorët, nga federata e futbolit dhe nga klubet. Por, gjithashtu, ka nevoj dhe për ndërhyrën apo mbështetjen e organeve të tjera dhe drecis, përgjithshme institucion i cili, dhe sot nuk i është përgjigjur, ftesës e fëshëfës për të adresuar një problem aktual, si që është trukimi i ndeshjeve. Për caktimi i rezultatëve sportive përveç se një vepër penale dënush me ligjërisht, si edhe në bisport shqiptar problemet e financimeve të dyshimt edhe pas të parave. Modernizimi këpa tjetër që kalonë dhe në përmjet investimeve dhe rritja investimeve duke pasur stadiume moderne, do të rrisja automatikisht, si që ne kemi pasur në, në vitet e fundit tre dhe urem të kemi akoma më shumë, bëjnë automatikisht që pjesmaj e spektatorve dhe përjedoj për dhe a të ardhëve të klubeve të jetë më i mirë. Të gjithë bashkë duhet jemi të ndërgjishëm se problemet në futbolin shqiptar nuk janë vetëm problemet sportit. Ato janë problem të shqoqërisë dhe si tila duhet të trajtojnë. Duke shpresuar që këtë takim do të jetë një moment shtyse pozitive për futbolin, juftoj të reflektojmë për më të mirën e për bashkët. Në fund, duke falenderuar dhe njëherë Krye Ministrin për gëdishmërin, për në dëgjuar dëshërej të theksoj se nëse ka vullnet politik, gjithë shka mundë zidhet. E rëndësishme është që mi bazën e këti vullnetit vendosen objektiva konkretë të përbashkëta mbi bazën e ndryshimeve digjore dhe kryimin e burimeve të financimit të qëndrueshëm dhe të përhershëm faleminderit